Nga mbi 60.000 ankesa, 46.000 prej tyre janë të qytetarëve që vlerësojnë si plotësojnë kushtet për të fituar kartela pagesore për blerje të produkteve vendore. Prej tyre institucionet kompetente kanë pranuar 18% ose 8.330, ka njoftuar Ministria e Financave Nina Angelovska. Në UEFA që mbli produkte vendore, qytetarë që i kanë plotësuar kushtet, me anë të numrit tam kishin mundësi të kontrollojnë nëse janë fitues të kartelës pagesore në vlerë prej 3.000 denarve. Një pjesë e madhe e tyre, edhe pse kanë plotësuar kushtet, nuk kanë fituar kartelën pagesore. Ministri e Financave përmes profilit të saj në Facebook ka njoftuar se nga gjithsej 46.000 ankesave janë pranuar 8.330. Thuaj se të gjitha ankesat për kartelën pagesore janë kontrolluar. Janë pranuar 18% ose 8.330 dhe të njëjtat janë vënë në listë, kurse bankat janë njoftuar dhe janë duke i shtypur kartelat, ta Angelovska. Ditëve të kaluara vëreshin të lovi para bankave, ku qytetarët duhet që personalisht i marrin kartelat pagesore. Si shnjoftohet për krahje përgjishme financiare që do të ndahet këtyre personave, kap shifrën e 29 milion denarve, kurse mund të shfrytëzohen deri më 15 gusht me blerjen e produkteve që do të stimulonte ekonominë vendore.